Zdrilam, ishte pyetje. Ndruar, si ju duk protesta? Se shumë të interesu me bo foto. Si e pa protestën që organizuar nga... A pëtën? Êshtë shpreje e shqetësimit. Shpreje e këtë se që pëndohet bandin tonë. Njerëzit janë jojnë përknashën, janë njerëzit ofenduar, të fyër, nga një grup njerëzish. Avanturist, të cilët ju kujtohet kanë ardhur në Kosovë, në pushtet kanë ardhur duke thënë këta kanë shkatërruar shtetin për 20 vjet. Në fakt, po ndodhet e kundërta. Këtë çka kemi ndërtuar ne për 20 vjet, ky moshë po do më prit për 2 vjet, po do më shkatërru. Ato që është arritur për 20 vjet. Sërani, ju i keni mosë shtetit, të mosë lirisë në krye. Çka keni prit tjetër? Dhe zhvillimet e fundit, përgjimet, sjellja në parlament dhe deklarimi i ministrit sot i Randit kundër mediave, kundër të bin tregojnë më së miri me çfarë logjike funksionojnë këta njerëz. Kështu që edhe protesta, edhe pengesia është shprehje që duhet qytetarët, duhet ta mbrojnë lirinë e dignitetin e tyre. Kështu e kam pa këtu. Mos përfshirja e veteranëve në ligjin për paga, se keni parë. Që nuk është vetëm veteranëve këtu. Ajo duhet të shkatërrojë shteti. Veteranët kanë sakrifikuar në vazhdimsi për këtë vend. Dini që më shumë ti pjesëmore veteranë për ata po paralajmërojnë diçka tjetër. Kur të prekin këtë vlerë, janë tu e shkatru shtetin. Kështu duhet me marë për përësinë e veteranëve. Jo që është një pagë. Veteranët është ishim të ratë Kosovës, me këta janë ty paralajmëru që të tarë në Kosovës, e këta njerës, po dojnë me shkatru krejtë që ka ndërtuar për 20 vite. Edhe ata në bashkëpunime të cilat të erta për cilat më pajshimi është dëshmitar. Duhet jep tërheqje, kusari Lila, pas përgjimit. O, këta duhet me qunë shpesa më shpet. Për të rejqe. Zoti Lima, shumë të sëtarë për flasin në rrugë, që është kërkesa aty në ndajte? Kanë kërkesa, dojnë me... Njerëzit presin me dëshirë, mi po njerëz të bashkuar në front, ose si me thanë në kundërshtim të kësaj logjike, të këtij kursit të qeverisës. Unë nuk besoj që njerëzit i ndalë kundër njerëzve këtu, ne jemi ndalë kundër kursit, besoj, kështu është, kundër kjo zhvillime. Natyrisht njerëzit dëshirojnë të na shohin dhe dëshirojnë që të kthehemi sa më shpejt e fuqishëm aty. Faleminderit shumë. Zotëri Agjiu, një pyetje së shpejtë. E që ta si uza, më si mojë si uza të përë. E do të... Së përdo më borë dhe kja. Më bërë një pyetje shpejtë. Qështë ndihesh kur të akosh...